Përshëndetje nxënës të dashur. Ja ku po takohemi sërish së bashku me mua mësuesen Melisa. Sot do të zhvillojmë një njësi mësimore nga lënda e gjuhës Shqipe. Njësia mësimore, tingulli dhe shkronja D, V. Libri që na nevojitet është Abetare Pune, faqe 12. Ju lutem që të hapni librat Abetare Pune, faqe 12. Të dashur nxënës, çfarë po shohim në këtë fotografi? Po pra, në këtë fotografi po shohim diellin. Me cilën shkronjë fillon fjala diell? Po pra, fillon me shkronjën D. Le të shqiptojmë së bashku tingullin D. D, dielli. Ju lumt. Le të gjejmë disa shembuj së bashku që fillojnë me shkronjën D. Dera, delfini, dimri, domatja. Të gjitha këta shembuj kanë shkronjën D. Le të shohim së bashku grafikun e shkronjës D të madhe të shtypit. Pra, këtu paraqitëm grafikun e shkronjës D të madhe të shtypit. Nxënës të dashur, në fletoret e juaja shkruani një resht me shkronjën D. Pasi të shkruani shkronjën D të madhe të shtypit, ju shkruani edhe një fjali. Dea me anin. Kjo fjali ka të gjitha shkronjat të cilat i kemi mësuar deri tani. Pra, në fletoret e juaja shkruani fjalin dea me anin. Le të presim pak derisa të shkruani fjalin. Besoj që jeni gati. Ju lumt. Vazhdojmë tutje. Çfarë kemi të paraqitur në fotografinë e parë? Kemi të paraqitur dorën, dora. Me cilën shkronjë fillon fjala dora? Po pra, fillon me shkronjën D dhe kemi bërë shkronjën D me ngjyrë të kuqe. Poshtë, te katrori i zbrazët, duhet të gjejmë se cila shkronjë mungon. E gjeni dot ju nxënës të dashur? Po pra, mungon shkronja D, dora. Tek fotografia e dytë, shohim delfinin. Cilën shkronjë ka fjala delfin në fillim? Ka shkronjën D. Pra, kemi bërë shkronjën D me ngjyrë të kuqe. Te katrori i zbrazët poshtë, duhet të gjejmë se cila shkronjë i mungon fjalës delfini. Po pra, besoj që e keni gjetur, mungon shkronja D. Të dashur nxënës, çfarë po shohim në këtë fotografi? Po shohim një dhuratë. Po juve, ju pëlqejnë dhuratat? Po besoj që po. Me cilën shkronjë fillon fjala dhuratë? Po pra, fillon me shkronjën dh. Të shqiptojmë së bashku tingullin dh.
V, dhurata, ju lumt. Le të gjejmë disa shembuj të cilët kanë shkronjën V. Dhëmbi, dhjeta, dhoma, dhelpra. Pra, të gjithë këta shembuj kanë shkronjën V. Këtu kemi të paraqitur grafikun e shkronjës V. Më poshtë, ju në fletoret e juaja duhet të shkruani një resht me shkronjën V. Unë ju pres derisa ju shënoni në fletoret e juaja. Besoj që jeni gati. Vazhdojmë. Çfarë po shohim në fotografinë e parë? Dhia, me cilën shkronjë fillon fjala dhia? Me shkronjën dh. Prandaj e kemi bërë me ngjyrë të kuqe. Poshtë të drejtkëndshis brazët duhet të gjejmë se cila shkronjë mungon. Po prabe se që e keni gjetur, mungon shkronja V. Tek fotografia e dytë, kemi dhëmbin. Dhëmbi fillon me shkronjen V. Prandaj e kemi bërë me ngjyrë të kuqe. Të drejtë këndshi i zbrazët poshtë, ju duhet të gjeni se cila shkronjë mungon. Pra, mungon shkronja V. Dhëmbi. Në shtëpite juaja, ju do të zhvilloni një aktivitet. Ju do të merni disa materiale të ndryshme dhe do të modeloni shkronjat e mësuara, pra shkronjën D dhe shkronjën V. Të dashur nxënës, kaq kishim për sot. Deri në takimin ton të radhës, miru pafshim.